euro ka fituar këtë fundjavë të renda i leku duke u rritur në kuotat më të lartë të shënuara që prej korrikut. Por shumë e lartë edhe vlera që moneda e përbashkët të revopjane ka rikuperuar në raport me lekun, duke u rritur me 0 presje 98 lek brenda 24 orve. Si pas bankës është Shqipëris, një euro të prente në shkëmbyrë në tregun tonë valutor me 106.01 lek nga 105.03 të enten. Ajo është blerë nga agendat e këmbimit valutor me 105.29 lek dhe është shqitur me 106.52 lek. Rritja e fundit e ndjeshme e monedës e përbashkët dhe rëvopjane ishte shënuar më 28 korik, kur ajo shënuar kursin me satar të këmbimit prej 105.85 lekësh. Koriku gjithashtu ishte muaj në të cilin ajo preku edhe vlerën më të ullët historike, duke u këmbyër me 100.29 lek. Rritjet e gjashme, ma djerë në disa rase edhe më të fort, ka shënuar valuta e tjera. Dollari amerikan u rrit me 0.86 lek 24 orët e fundit, ndërko që edhe më e fort ishte rritja e poundit britanik, vlerat të cilit u shtua me 1.13 lek brenda 24 orëve. Agencit e këmbimit valutor nuk e lidhin rritjen e euros këtë javë me rritjen e blerjeve në treg nga anaj bankës e Shqipëris, në një koqën nuk shojnë rënje do me thënëse të flukseve të monedës e përbashkët e rëvopjane, të cilat rushtrojnë presione në në qmuese ndaj saj. Në fillim të gushtit, Banka e Shqipriz bëri publik vendimin për të të requr më shumë euro duke shtuar blerjet në tregun e brendshëm. Ajo ndërhyrë në kalendarin e blerjeve duke rritur nga 220 milion euro në 300 milion, kufirin e blerjeve. Deri në këtë fazë të vitit, ajo ka blerë në tregun e brendshëm 188 milion euro. Ndërko që rreth 130 milion euro të tjera, pashikoj të blien nga gushti deri në fund të vitit.